Vendimi në komunës së Gjilanit që shtatorën e Idris Seferit ta vendosi në vendin ku deri më tani ka qenë vendosur shtatori ashtu quajtur ushtari panjohur, po vlerësohet si shumë i qelluar. Drejtori i Fondacionit Idris Seferi, Sabri Kadriu, tha për Tribuna Channel se shtatorja e kaluar nuk ka qenë simbolike një luftëtari për lirinë e Kosovës, por një partizan që ka kryer krime ndaj shqiptarëve. Prandaj, sipas tij, komuna e Gjilanit ka bërë mirë që më në fund vendin kryesor në këtë komunë po e ndajnë për një figurë si Idris Seferi. Nuk mund të kuptohet protesta e qytetarëve të Gjilanit kur dihet se ajo përfaqëson masakrat cilat i kanë bërë sërbët e partizan dhe i popullit shqiptar, me emërtim partizani plagosur. Ne nuk mund të tjetë shkojmë në shqiptar vetëm me viktima, por me ata që luftun për dignitetin krenarin kombëtare shqiptare. Se shtatorja kaluar ka qenë simbolike masakrave ndaj shqiptarve nga partizanët, po e thot Sabit Rustemi, zyrtar për promovim të trashëgëmisë kulturore në Gjilan. Ai për Tribuna Channel shtoi se fakt për një gjë të tillë është koha e vendosjes së saj, e bërë në kohën e pushtetit të Rankoviçit në Kosovë. Ajo përvendore nuk ka qenë, siç po thon sot disa nga mos informimi i duan, si për kushtim i të masakruarve të Gjilanit. Absolutisht kjo është pikërisht e kundërta është, sepse ajo përvendore ju përkushtohet të rënve partizan në komunën e Gjilanit. Aja ju kushtohet pikërisht atyre që i vranë shqiptarët. Shtatorja Idris Seferit përfundimisht pritet që më 28 nëntor të këtij viti të jetë pjesë e sheshit kryesor në Gjilan. Madje para një kohe disa qytetarë të Gjilanit kishin organizuar një protestë me qëllim që ta kundërshtojnë ndrrimin e shtatorës së deritanishme me atë Idris Seferit.